Këtu ku me o të rëgu se qëfar i ka ndodhur kësoj gruaje ku kje ka qenë live. Para se t'ja o të rëgoj historin që fshiet pas kësoj, kom qef një her me o të rëgu videon para se të ndodhë ajë gjonë. Dhe ja këtu në fund ku përshinë që përshikon kështu, kjo femër ishte duke qitur make-up, mirë po ka fundi videos, kjo vojza e godet duke qenë live, me kukën e soj e godet tavolinën, aqë shumë, më shumë se 10 herë, deri sa i rrjedh gjak nga fityra soj, e godet aqë shumë, sa që shkon edhe deri në vdekje. Kjo video ka qenë virale, mirë po nuk është mirë që ta shikone. Edhe ju kom tërguar 100 herë se mësë me kërkën e videon nga se këto videot jenë sekrete dhe nuk mujna me qërkullu nga që mund të morem edhe dënim nga shteti. Kështu që unë vishpja u tërgëj se që fa ka ndodhur, unë është taman ju me ditë që fa ka ndodhur, ju me po, okej? Okay?